Ambiente jo funksionale, lagështira, mungesa e ndriçimit, dokumentacioni mbajtur jashtë çdo standardi dhe normative ligjore, ishte ajo çka trashëguan thuajse të gjitha institucionet e qeverisjes vendore në Shqipëri në vitit 2015, kur me riorganizimin administrativ dhe territorial, vendi u nda në 61 bashki. Sot, arritja e standardeve të larta në ofrimin e shërbimeve në çdo bashki dhe njësitë e tyre administrative është domosdoshmëri. Në gusht të vitit 2017, projekti STAR 2, konsolidimi i reformës administrative territoriale, në kuadër të një mbështetjeje shumë planshe për qeverisjen vendore, nisi punën për përmirësimin e arkivave të 61 bashkive. Ky proces përfshiu një investim në mjete profesionale arkivore, mirë përcaktimin e funksioneve të arkivistëve dhe protokollistëve, si dhe trajnimin intensiv teorik dhe praktik të tyre, sipas standardeve kombëtare dhe legjislacionit në fuqi. Pre vitesh punoj në Bashkinë e Ligjit, disa nga arsyet kryesore të cilat më vështirësojnë këtë punë, të cilat janë, së pari mungesa e ndriçimit, së dyti lagështira e fundit, por jo e vogël për ngjarësia, është edhe mbivendosja e dokumentacionit. Situata shfaqet e njëjtë edhe në Bashkinë Lezhë. Projekti STAR 2 ofroi trajnim intensiv të pasuar nga asistenca në vendin e punës për punonjësit e arkivave. Kur kam hyrë për herë të parë në arkivin e bashkisë, kam menduar që nuk do ta bëj korrë, sepse s'kisha asnjë lloj kushti. Ishte eksperiencë e parë për mua. Trajnimi ishte shkollë për ne. Pra na ka thënë shtratin ligjor. Po ecim me hapa. Pozitiv, kjo falë vënjes në dispozicion të gjithë infrastrukturës nevojshme, kemi një staf mjaft përkushtuar dhe profesional. STAR 2-shi, them me bindje të plotë që ka dhënë një hap shumë të mirë përpara. Si përsa i përket trajnimit të burimeve njerëzore në 61 bashkit, ashtu edhe në një ndërgjegjësim më të madh të titullarëve të institucioneve për punën me dokumentet. Dhe besoj se STAR 2-shi ka ardhur në kohën e duhur për të dhënë një shtysë akoma më tej dhe në bashkit më periferike të vendit. Standardizimi i arkivave të bashkive pritet të sjellë efekte të dukshme në rritjen e efikasitetit të shërbimeve vendore. Ky ndryshim do të kontribuojë në reduktimin e kohës së përpunimit të brendshëm për shërbimet administrative, në veprim ndërmjet institucioneve, në rritjen e transparencës dhe modernizimin e shërbimit ndaj qytetarëve.